Nga redaksit në Evropë, Gaza, Guatemala, Niger dhe New York, 4 gazetare u nderuan për guximin dhe përkushtimin e tyre ndaj lirisë së shtypit. Me mbulimin e çështjeve kulturore, korrupsionin, mjedisin dhe luftrat, gazetarët e nderuara kanë periudha të ndryshme, por ato ndajnë përvojën e të qenit në shënjestër të hetimeve kriminale për shkak të punës së tyre, thot Jody Ginsberg nga Komiteti për Mbrojtjen e Gazetarëve. Grupi për Lirinë e Shtypit, që ajo drejton, organizon çmimet ndërkombëtare të lirisë së shtypit çdo vit. That's something that we see increasingly. Gjithnjë më shumë në mbar botën ne po shohim një rritje të përdorimit dhe abuzimit të ligjeve për të ndëshkuar gazetarët që raportojnë të vërtetën mbi punën e qeverive dhe pushtetit. Vitin e kaluar, Alsu Kurmasheva ndodhi në një qeli burgu në Rusi, duke u përballur me deri në 15 vjet burg për akuza të pabaza. Një redaktor e Radio Simotër të Zërit Amerikës, Radio Evropa e Lirë, zonja Kurmasheva u lirua në kuadër të një marrëveshje për shkëmbimin e të burgosurve në gusht. Në fjalimin e saj në ceremoninë e ndarjes së çmimit, zonja Kurmasheva theksoi se shumë gazetarë, duke përfshirë disa nga kolegët e saj, po mbahen në mënyrë të padrejtë nga autoritetet në mbar botën. I want to share the honor of this award tonight. Dua të ndaj nderin e këtij çmimi sonte me kolegët e mi të Radios Evropa e Lirë që ndodhen pas hekurave për të ashtuquajturin krim të gazetarisë. Crime of journalism. Edhe fituesja tjetër e këtij çmimi, Samira Sabo, është përballur me sfida ligjore. Një gazetare nga Nigeri, Sabo është përballur me arrestime dhe kërcënime ligjore për raportimet e saj mbi çështjet e qeverisjes. Ajo planifikon të përdorë çmimin e saj për të përmirësuar situatën për gazetarët në vendin e saj. Është një çmim për lirinë e shtypit, kështu që ne planifikojmë ta përdorim atë për të punuar me drejtësi në përmirësimin e mjedisit të lirisë së shtypit. Jo të gjithë fituesit ishin në gjendje të shkonin në New York. Gazetarja palestineze Shkrug Al-Aila mbetet në rripin e Gazës, ku po drejton kompanin Ain Media. Kjo kompani u themeluan nga bashorti i saj dhe Al-Aila mori drejtimin e saj pas vrasjes së tij gjatë mbulimit të luftës Izrael-Hamas. Sipas të dhënave të Komitetit për Mbrojtjen e Gazetarëve, lufta aktuale mes Hamasit dhe Izraelit ka qenë një nga konfliktet më vdekjeprurëse për gazetarët. Not only has it been impossible for Jo vetëm që ka qenë e pamundur për gazetarët ndërkombëtar të hyjnë në Gazë, por gjithnjë më shumë është duke u bërë pothuajse e pamundur që gazetarët apo dikush tjetër të dalë nga Gaza. Në një kohë kur gazetarët globalisht po përballen me një sër sfidash në rritje, takimi mbi lirinë e shtypit është një moment për të festuar punën e atyre që sakrifikojnë aq shumë për të sjellë audiencës lajmet e sakta.